Mirë se vini në Real Story, i urëmisarë në program edhe miku tim i Sorianit njohur me Renglen Kasmi. Mirë mbrëmë, Renglen. Mirë mbrëmë. Faleminderit që jemi më sot për shpalosur këtë dosjen e panjohur të çlirimit të Tiranës, apo dikush mund ta quajë të pushtimit të ri të Tiranës nga komunistët, apo e cilët do ta qeverisin ato dhe vendin për më shumë se gjysmë shekulli. Megjithatë, si gjithmonë sa herë afrohet nëntori, festat e çlirimit, festat tona kombëtare, gjithmonë i referohemi dhe i rikthehemi sërish të debatit për atë pjesë të pashkruar të historisë, sidomos lufta nasionale shërimtare, një pjesë për cilën ka gjithmonë debat. Dhe ju jeni pjesë, jo thjesht pjesë e debatit, por edhe jeni shkaktari debateve të reja që lidhen për këtë. Është krejtësisht normale në historiografi që në mënyrë të vazhdueshme ti rikthehemi përsëri diskutimit të çështjeve historike. Dhe siç e thatë ju pak më përpara, kur vjen puna te historia moderne e Shqipërisë, ne detyrimisht shkojmë te periudha e luftës dytë botërore dhe sikurse e theksuat, ishte çlirim apo pushtim, pavarësisht se kjo fjala pushtim ka vlerë kur të pushtojnë nga jashtë, ndërkohë që ata që ulën në ato zyra sigurisht që ishin shqiptar. Pavarësisht atë që e ushtruan pushtetin jo rallë herë dhe si pushtues mirëfillt, me... Sigurisht, regjimi komunist ka ato veçoritë veta, që janë të njohura edhe po ashtu të mirë studiuara kryesisht në pjesën e Evropës lindore, të cilët kaluan një sistem, ndërsa për sa i përket historisë së Shqipërisë dhe diskutimit të këtyre çështjeve historike, si kurse e thash, ne shikojmë zanafillin pikërisht e lufta e dytë botërore në Shqipëri, e cila për hir të vërtetës është e studiuar, është sidomos në periudhën 45 vitet e periudhës së regjimit komunist në Shqipëri, por patjetër që në atë këndvështrim sot ne do ta shikojmë me kujdes për sa i përket interpretimeve që janë bërë. Do ta shikojmë me kujdes sepse sikurse e thash është më se normale nga pikpamja metodologjike e studimit, por po ashtu dhe nga ajo çka përfaqësonte ajo histori shkruaj në këtë periudhë. Pra këtu kam parasysh që duhet të dilte në çdo kohë roli drejtues pra i partisë komuniste në veçanti i Enver Hoxhës, i cili ishte në qendër të gjitha zhvillimeve. Dhe po ashtu, siç ndodh në historitë e luftrave zakonisht, edhe interpretime të çështjes së humbjeve. Për shembull, po ti referohemi luftës së Tiranës për të cilën ne jemi ardhur sot për të folur këtu, ne themi që, ose e thënë ndryshe, nëse shikojmë një botim të aso kohë për luftën e Tiranës e shkruar nga Mehmet Shehu, thuhet që në Tiranë, apo në luftimet në rajonin e Tiranës, kanë humbur jetën rreth 2000 pushtarë gjermanë. Ndërkohë që po të shikojmë palën tjetër, sigurisht, ose sot nga studimet e më vonshme, shikojmë që ky është një numër i cili nuk përkon me realitetin. Pra është më i vogël, sigurisht. Është më i vogël. Pra ajo që desha të thosha ishte që në interpretimet e kaluara, pra këto janë ato momente të cilat duhen riparë. Ideologjia apo ideologjizimi historisë, numrat e humbjeve edhe kështu me radhë. Po, si paraqitet temi lufta nasionale shqiptare në studimet e fundit, pra cilat janë tendencat studimore? Këtu do të bëja një ndarje për sa i përket historiografisë shqiptare dhe asaj tuaj. Pse këtë të shatoj se ne kemi këto problemet tona, domethënë gjithkush prej nesh quhet subjektiv në këto interpretime, qoftë edhe në nivel studimor. Por a ka ndryshimi ndaj nesh dhe tuajve kur vjen puna? Ndryshimet konsistojnë më tepër në kuadër të interpretimeve të zhvillimeve dhe luftës së brendshme politike në Shqipëri, ku sigurisht një historian shqiptar ndodhet spari për balë rezikut që mund të jetë pra subjektiv në vlerësim si pasoj e bindjes ti prejardhës familjare, apo edhe gjithçka e tjetër, pavarësisht se ne themi që historiani duhet të jetë sa më objektiv kështu me radhë, për si këto gjëra që ndikojnë, megjithatë nëse i referohemi dokumentit dhe gjithmonë e interpretojmë këtë histori sipas dokumenteve, mundësia për të gabuar është më e vogël. Këtë përparësi e kanë historianët e huaj, të cilët janë më të ftohtë për sa i përket këtij gjykimi, por ama nga ana tjetër nuk mund të jenë asnjëherë dot aq të aftë në detaje të kësaj historie, si pasojë mosnjohjes së popullit shqiptar, të mentalitetit popullit shqiptar, të zhvillimeve të vogla, pra ato të cilat në thelb bëjnë edhe atë të gjithë të madhe pra, historinë e madhe. Pra mund të jetë më saktë në shifra, në dokumenta. Janë më të saktë kur vjen puna në vlerësimin e drejtimeve kryesore, por në përfundime vërejmë që ka edhe gjëra të tilla. Megjithatë, kjo nuk është një diçka e jashtëzakonshme.
sepse ndaj historia zhvillohet duke u diskutuar, duke u rrarur pikpamje historike nga më të ndryshmet me qëllim që t'i afrohesh sa më afër atij versionit më objektiv, sepse një version të mirë dhe të keq në histori nuk ka, por një version i cili është më i besueshëm bazuar mbi interpretimet e dokumenteve të cilat janë në dispozicion. Dhe këtu kalojmë në pikën e dytë të vlerësimit, themi, në pikpamje të kësaj metodologjie, të kohës së hartimit të studimeve të ndryshme. Në historiografinë themi që çdo 5 vjet normalisht duhet i rikthehesh, sepse pretendohet që në këto 5 vjet dalin dokumente të reja, të klasifikohen dokumente të reja, studiosit bëjnë studime të reja dhe mund të rikthehesh përsëri çështjeve. Kështu që diskutimi i përsëritur vetëm se e shëndosh të gjithë panoramën e përgjithshme të këtij interpretimi, sigurisht atëherë kur nuk është tendencioz. Çka hera erës ne e ndeshim në historiografin ton. Marenglen, për shumë, okay, ne, unë e tash dhe në hyrën editorial që, okay, Tirana ishte një operacion i mirë fillu shtarak i shtabit të përgjithshëm të ushtrisë nasionale shqiptare. U drejtua apo jo nga Mehmet Sheu vetë, të paktën këtë kemi në ato mitet tona. Data e qëshërimit saj duket sikur nuk ka dilema, pra mëngjesi 7-nëntorit përflitet që themi njihet, nuk ka dilema si që kemi për 28-ën apo 29-nëntorin, pra datën e qëshërimit. Nuk ka dhe interpretime që mund t'imbeshin ato me njyra vasaliteti, si që për shumë ko kemi menduar dhe një pjesë e ona vazhdojnë mendoj që qëshërimi Tiranës u la data 29-nëntor për qënë e njëjtë me datën e Republikës Jugoslave. Pra ashtu nuk ka lidhje. Okej, po themi që të interpretime tila për Tiranën s'paku nuk ka, por a është Tirana realisht i vetmi kryeqytet evropian që u qëshërua nga forcat vendase, si që të paktën ne kemi mësuar në mësimet e historisë? Kështu vazhdon edhe sot shkruhet, sepse është fakt që në Shqipëri nuk pati zbarkim mas të alatëve, pra të forcave alatë, që të cilat do të luftonin kundër ushtrisë gjermane dhe do të ndihmonin në çlirimin e vendit, por edhe kjo qëndron, përderisa nuk pati në Shqipëri, pavarësisht disa zbarkimeve të vogla që janë kryer nga alatët në jugun e Shqipërisë, me qëllime më tepër operacionale për ta se sa për të ndërhyrë vërtet në Shqipëri, nuk pati ndërhyrje asë në kryeqytet. Si kurse, po ashtu nuk qëndron në ajo që ne e interpretojmë, ose pak të në interpretojë të ndronë që Mehmet Sheu është komandanti operacionit të qëllirimit Tiranës. Kjo nuk është vërtet? Kjo nuk qëndron. Mehmet Sheu ka shkruar, pra unë ju drekova një nga botimet, apo nga të ti për luftën e Tiranës, por luftimet në Tiranë janë kryer nga kurpërmata e parë partizane. Për kryerjen e këtyre luftimeve u kryua një grupë operacional, pra dhe me Mehmet Sheu sigurisht që kishte rolin e ti, por mësë shumë ti, a i nam, po e them këshu në gjuhën populore, që Mehmet Sheu mori për këto luftime, është që një nga tre brigadat partizane që luftoj për qëllimin e Tiranës, brigada e parë, kishte në këto kohë jo, por që drejtoj nga Prodani, por që ishte kryuar nga Mehmet Sheu, si të thuash, brigada e parë, emri brigadës parë, sot mund se ishte i lidhur dhe vazhdo dhe sot lidhet ngusht me emrin e Mehmet Sheut. Pra kjo është ajo që ka ndodhur në të vërtet.